Prej disa javësh në Durrës ka filluar riabilitimi I rrugës Dëshmorët. Aktualisht, punimet janë përqendruar në sheshin Pranvera. Rruga ekzistuese ka një gjatësi prej 15 metër dhe trotuare rreth 5 metër. Sipas Bashkisë së Durrësit, në këtë hapësirë do të ndërtohet një rreth rrotullim, I cili do të shërbejë për lehtësimin e qarkullimit të automjeteve me diametër 16.7 metër dhe dy korsi nga 3.5 metra secila. Zhvilluesi I projektit që do të shërbejë për përmirësimin e infrastrukturës rrugore në qytetin Bregdetar në dy segmentet rrugore është Fondi Shqiptar I Zhvillimit, I cili në lidhje me rikualifikimin e rrugës Dëshmorët më herët ka bërë me dije se do të bëhet ridimensionimi I hapësirës duke rritur gjerësinë e trotuareve dhe pjesën e gjelbëruar, duke rregulluar ndriçimin dhe sinjalistikën. Parashikohet njëkohësisht edhe ndërtimi I dy rreth rrotullimeve, parkim për automjetet dhe stacion autobusësh për linjat Plazh Golem dhe Shkozet. Punimet në këtë segment rrugor duket se kanë vështirësuar qarkullimin e automjeteve duke krijuar jo pak probleme, veçanërisht gjatë ditëve me shi. Në tabelën informuese afati përfundimit të punimeve është përcaktuar muaj gusht 2020, ndërkohë që duke parë ritmin e tyre, është e vështirë të përcaktosh se kur do të dorëzohet I përfunduar ky projekt.